Kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Lefteria Leshi, ka garantuar respektimin e ligjit në zhvillimin e zgjedhjeve parlamentare të vitit 2013. Kryekomisioneri u shpreh sigur se vlerat e të gjithë komisionerëve do të ushtrohen me përgjegjshmëri. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është pasqyrë transformimit progresiv të shtetit të shoqërisë shqiptare, me ulje dhe ngritjet e saj në përpjekje dhe e frymëzuar drejt zhvillimit, përmirësimit dhe konsolidimit në rrugën e demokracisë institucionale. Kësaj, është në bindjen time se ky komision, pavarësisht kahjeve të ndryshme të përfaqësimit politik të anëtarëve të tij, në punën e tij do të orientohet vetëm në një kah, në drejtim të ligjit. Do të ketë vetëm një adresim, ligjin, dhe vetëm një nënshkrim sipas ligjit. Jam e bindur se parimi ynë i përbashkët sot dhe gjatë gjithë periudhës së ushtrimit të përgjegjësisë dhe detyrës sonë është zbatimi pa asnjë dyshje dhe hezitimi i ligjit. Në detyrën time drejt sekretarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, jam e vendosur të dëgjoj me vëmendje dhe konsiderat mendimin dhe optikën e secilit bashkëpunëtor të kësaj trupe të nderuar në primën e një skuadre, në mënyrë që me lejnë të rithekësoj dhe njërë atë që kam deklaruar dhe para Komisionit Parlamentar, vendimarja e saj të kreditohet vetëse pozitivisht. Më pas, si pas përcaktimeve ligjore, është zgjedhur edhe nën kryetari i komisionit. Pas votimit, Denar Biba u shpall në postin e numrit 2 të institucionit përgjegjës për organizimin dhe funksionimin e zgjedhjeve. Gjithashtu, u miratua mandati e Eurontarës si përfaqësues si Partisë Socialiste në kuvend, pas dorëheqjes së Andi Sarasanit. Kjo ishte mbledhja e parë e KQZ-s pas reformatimit në bazë të ndryshimeve të kodit zgjedhor, ku përfaqësohen subjektet politike të spektrit të djathtë, të majtë dhe të qendrës në parlament. Komisioni përbëhet nga 4 përfaqësues, të zgjedhur përkatësisht, 2 nga partia më e madhe në mazhorancë, Partia Demokratike, Vera Shtjefni dhe Hysen Osmanaj, si dhe 2 nga partia më e madhe në opozitë, ajo socialiste, Albana Shtylla dhe Denar Biba. Ndërkohë që antari Ilirian Muosh, propozuar nga Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe Jani Jano, nga Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, ndërkohë kryetaria e komisionit është zgjedhur përmes një procedure të veçantë. Në votimin që u zhvillua në kuvend, kryekomisioneri Aleshi mori vetëm votat e mazhorancës, ndërsa opozita nuk mori pjesë në votim.